Dai, torni, torni, torni. Torni, torni, torni. Dai.
që këtë vetë jemi thoma të bashkuar dhe të tregojmë forcën gjithë botës. Në rinë e të rinë kejtë, në shala ju përcohën kejtë dhe dëshita, që s'kemi shë aty? Majtë, për ona të kemi shuar kuriositetin, për ty më të pysë, për të këshima shtë se nuk do të bëjtë një pyrje shumë të pleqme. Kushtë të dërgojnë mesajin në telefon, në orën të mdjetë, kushtë të dërgojnë? E në dësë kam shumë. Po janë ajo, majtë anët!